Është një kënaqësi e veçantë që t'i uroj edhe një herë këtu mirëseardhjen presidentit Parlamentit Evropian, zotit Martin Schulz, në një ditë që do ta quaja shumë të rëndësishme për Europën, por edhe për ne. Dhe me këtë rast do doja të përshëndesja marrëveshjen e liderëve të vendeve të eurozonës me Greqinë, gjë që përbën një mesazh pozitiv, jo vetëm për Greqinë dhe për Europën, por edhe për vendet tona, të rajonit tonë. Dhe me këtë rast duhet të përshëndesja edhe përpjekjet e vetë presidenti i Parlamentit Evropian, zotit Martin Schulz, për të arritur një zgjidhje e cila forcon Europën dhe besimin të ajo. Kjo vizitë është tregues i qartë i vëmendjes së vazhdueshme dhe i mbështetjes së fuqishme të Bashkimit Evropian, por në mënyrë të veçantë të Parlamentit Evropian për Shqipërinë dhe për perspektivën europiane të vendeve të rajonit tonë. Kemi patur një takim mjaft konstruktiv me presidentin Schulz, ku edhe një herë unë kam falenderuar Parlamentin Evropian, që gjithnjë ka qenë në avangardë të procesit integrimit europian të Shqipërisë dhe njëkohësisht një hap përpara në mbajtjen gjallë të perspektivës për zgjerimin e Bashkimit Evropian në këto kohë të vështira. Kemi vlerësuar se marrëdhëniet midis Parlamentit Evropian dhe Kuvendit Shqipërisë janë të rëndësishme për mbarvajtjen e mëtejshme të procesit integrimit evropian. Kemi vlerësuar rolin e përbashkët të grupeve kryesore politike në Parlamentin Evropian, të cilët kanë dhënë një kontribut të vyer në forcimin e dialogut dhe të bashkëpunimit politik në Shqipëri. Kemi vlerësuar se mbarvajtja e Komitetit të Përbashkët për Stabilizim dhe Asocim midis Bashkimit Evropian dhe Shqipërisë, si dhe suksesi punës së Këshillit Kombëtar të Integrimit Evropian të sapo krijuar, janë tepër të rëndësishme për ecurinë e procesit integrimit evropian. I kam shprehur presidentit Schulz vendosmërinë tonë për të avancuar me reformat e mëdha që kemi në proces, sidomos në përmbushje të 5 prioriteteve kyçe të Komisionit Evropian, duke punuar ngushtë edhe me vendet anëtare. Pas përfundimit me sukses të reformës territoriale, administrative dhe zgjedhje lokale të 21 qershorit, fokusi ynë kryesor mbetet reforma në fushën e drejtësisë, e cila është mjaft e rëndësishme edhe për suksesin në luftën kundër korrupsionit dhe krimit organizuar. Kam siguruar presidentin Schulz se përmes planit veprimit që ne jemi duke zbatuar, Kuvendi e ka arritur do të arrisë rolin e tij mbikëqyrës ndaj zbatimit të prioriteteve, si dhe ka intensifikuar bashkëpunimin me institucionet e pavarura dhe me shoqërinë civile, duke krijuar hapësira më të gjera për rritjen e pjesëmarrjes dhe për më tepër transparencë e gjithëpërfshirje. Vlerësojmë këtu ekspertizën dhe asistencën teknike të gjithë strukturave të Bashkimit Evropian, veçanërisht në drejtim të përforcimit të kuadrit legjislativ që po ndërmerret në përgatitje për hapjen e negociatave për anëtarësi në Bashkimin Evropian. Njëkohësisht kemi biseduar dhe për zhvillimet në rajon, ku Shqipëria, si vend anëtar i NATO-s, mbetet e angazhuar për mbarvajtjen e paqes, sigurisë dhe stabilitetit në këtë pjesë të kontinentit. Njëkohësisht kam shprehur mirënjohjen edhe për mbështetjen që Parlamenti Evropian vazhdon të jap në rajonin tonë, e sidomos në Kosovë, në kuadër të progresit të saj drejt forcimit të institucioneve dhe integrimit evropian, si dhe ndaj normalizimit marrëdhënieve mes Kosovës dhe Serbisë, proces që Shqipëria e mbështet plotësisht. E falenderoj edhe një herë presidentin e Parlamentit Evropian, zotin Martin Schulz, për vëmendjen dhe për mbështetjen e Parlamentit Evropian për integrimin evropian të vendit tonë, por edhe të mbar rajonit. Dhe me këtë rast kam kënaqësinë të jap fjalën. Thank you very much, Mr. President, dear colleague, dear Ilir. It's a pleasure and an honor to be with you today here in Tirana. Faleminderit shumë, faleminderit zoti kryetari i Parlamentit, kolegë, është kënaqësi që gjendem sot këtu me ju në Tiranë.
I took my plane in the morning at 9:05 in Munich to come to Tirana. The conclusions of the European Council of the Euro member states were done at 8:40. So I was, until I entered the plane and went to my place, not sure if I had not to leave the plane immediately and to fly back to Brussels. Jam nisur në orën 9:05 nga Miniu për të ardhur këtu në Tiranë dhe ndërkohë që më duhet të them që në orën 8:40 u arrit në përfundimin e Këshillit Evropian për sa i përket gjendjes në Greqi dhe ndërsa po merrja rrugën time për të futur në avion, nuk e kisha ende të qartë nëse do të vazhdoja të vija në Tiranë apo do duhet të kthehesha në Bruksel. And therefore I want to ask you for your understanding when I express first of all my satisfaction about the agreement the heads of states and government found in the morning in Brussels. This is the solution for not only for Greece, it is a solution for the European Union, and it is a solution which helps also Albania not to be drawn in an even deeper crisis of the European Union. Besoj se kam një kuptimin tuaj, po ta filloj këtë deklaratë për shtyp duke thënë që jam shumë i kënaqur me deklaratën e përbashkët të arritur ndërmjet krerëve të shteteve dhe të qeverive lidhur me krizën në Greqi, pasi mendoj që kjo deklaratë e përbashkët është pozitive jo vetëm për Bashkimin Evropian, por është e rëndësishme dhe pozitive dhe për Shqipërinë në mënyrë që ajo të mos tërhiqet nga tensioni dhe presioni i krijuar në BE. Thank you very much for your warm welcome. Thank you very much for the invitation. Thank you for this exceptional honor to address the Parliament tomorrow. Faleminderit shumë për mirëpritjen, faleminderit shumë për ftesën për të ardhur e për të vizituar Shqipërinë dhe faleminderit edhe për mundësinë që do të më jepni nesër për t'u drejtuar Parlamentit të Shqipërisë. I want to express here in the Parliament, in the presence of President Meta, our gratitude for Albanians' progress, especially in the regional cooperation. What Albania did during the last 2 years is from the highest importance for trust and stability, trust building and stability in the whole region. Dua që të falenderoj Parlamentin dhe kryetarin e tij zotit Meta për të gjitha ato çfarë është bërë për sa i përket bashkëpunimit rajonal. E theksoj me mirënjohje gjithë punën e bërë për sa i përket bashkëpunimit rajonal, e më duhet të them që ajo që është bërë në këtë drejtim gjatë 2 viteve të fundit ka një rëndësi shumë të madhe për përmirësimin e marrëdhënieve ndërmjet vendeve të rajonit. Just in the last days we saw how fragile the situation is still in the region. We could see it in Shqiperine on the commemoration ceremony there, and therefore any country, and Albania is ahead, contributing to reconciliation, mutual trust, understanding and stability, can count on the support of the European Parliament. Në ky bashkëpunim rajonal është shumë rëndësishëm për ndërtimin e frymës së dialogut dhe të besimit të ndërsjellë. Ky besim i ndërsjellë është shumë i rëndësishëm, gjë e cila dëshmohet edhe nga zhvillimet e fundit në ceremonitë përkujtimore të organizuara, kështu që mendoj që ndërtimi i besimit, marrëdhëniet e fryshme ndërmjet vendeve dhe marrëdhënia e një dialogu të vazhdueshëm janë shumë të rëndësishëm për rajonin. In the international relationship of the European Union, Albania is very supportive for the member states and the European institutions. Our difficult relationship with the Russian Federation, for example, needs solutions, but to get a solution we need a common European strategy, and that Albania is sticking to our common strategy in the European Union is an enormous support and was very well noted in Brussels. Për sa i përket marrëdhënieve ndërkombëtare, Shqipëria luan një rol shumë të rëndësishëm mbështetës për Bashkimin Evropian. Në veçantë për sa i përket marrëdhënieve të vështira që kemi me Rusinë, e vlerësojmë shumë mbështetjen e Shqipërisë në kuadër të përcaktimit të një strategjie të përbashkët se si të kalojmë një marrëdhënie të tillë të ndërlikuar.
The interparliamentary relationship between my parliament and your parliament must be improved because we often are facing debates as European parliamentarians with the parliamentarians here, debates which have more to do with the domestic situation in Albania than with the relationship between the European Union and Albania. But the place to solve problems in Albania is Tirana and not Brussels or Strasbourg. Ndërkohë, për sa i përket marrëdhënieve ndërkombëtare, lidhur me marrëdhëniet ndërmjet Parlamentit të Bashkimit Evropian dhe Parlamentit të Shqipërisë, më duhet të nënvizoj që në shumë raste debatet dhe fryma e brendshme e diskutimeve ndërmjet partive politike këtu në Shqipëri transportohet në Bruksel dhe në Strasburg, ndërkohë që problemet dhe debatet e brendshme duhet të mbeten këtu e nuk duhet të jenë këto vende vendi i transferimit të debateve të brendshme. But we are very optimistic that we will improve our relationship, we will deepen it. And I want to raise one point. It is my first visit to Tirana and to Albania, but not the first visit of my collaborators who are with me here and who told me how deeply impressed they are about the development they saw, even coming from the airport here to the parliament. Megjithatë, mbetemi ende pozitiv, mbetemi optimist dhe mbetemi të sigurt që marrëdhëniet do të thellohen në të ardhmen për sa i përket marrëdhënieve ndërparlamentare ndërmjet Shqipërisë dhe Bashkimit Evropian. Megjithatë, më lejoni të nënvizoj që megjithse kjo është vizita ime e parë në Shqipëri, një pjesë e skuadrës që më shoqëron nuk ka qenë këtu në Shqipëri dhe që rrugës kur kemi ardhur ka parë zhvillime shumë të mëdha të bërë në vend. To make the way of Albania to the European Union sustainable, we need reforms. And one of the reforms, the judiciary, a sustainable and credible judiciary is also a precondition for foreign investments. And that's what the country needs also to be strengthened. And I'm, after my meeting with the President of the Parliament, very optimistic that we are going in a very constructive and good direction. Një ndër elementet kryesorë për të siguruar qëndrueshmërinë në vend është vijimi i reformës, veçanërisht kur flitet për reformën gjyqësore. Reforma gjyqësore jo vetëm që duhet të jetë e qëndrueshme dhe duhet të vijojë më tej, por ajo përbën dhe një element shumë të rëndësishëm për rritjen e investimeve të huaja në Shqipëri. Pas diskutimeve që kemi pasur shumë konstruktive me kryetarin e parlamentit dhe me aktorët e tjerë në orët në vijim, besoj se do të arrijmë një konkluzion përbashkët për vijimin e kësaj reforme. My constituency is the region of Aachen, Cologne, the western Rhenanian part of Germany. And there is a great, big Albanian community living there. So I have a lot of friends and neighbors from Albanian origin. So I'm familiar with the country, and it is, honestly speaking, evidence my presence here that it is late, but I hope not too late, that I coming to the country. Privately, I had foreseen already, I don't know, 5, 6 or 7 times to come, and whenever I wanted to come, there was something. I had to cancel. And even today, in the morning, I could not be sure. And I said to my friends, if I cancel now, I lose any credibility in Tirana. Therefore, I want to express my satisfaction to be here, to meet a friend I know since a very long time in a country, and I will get back to it tomorrow in my speech, for which I, as a German, looking to our common past and history, have the highest appreciation. Në fakt, unë vi nga rajoni i Kolonjës në Gjermani, dhe siç e dini, në rajonin nga Kuvion edhe në pjesën tjetër të Gjermanisë ka një numër të konsiderueshëm shqiptarësh që jetojnë, me të cilët kemi marrëdhënie të ngushta. Kam ndërmjet shqiptarëve miq e të njohur, dhe jo vetëm atje, po kam miq e të njohur dhe këtu në Shqipëri. Dhe shpresoj që prania ime këtu, megjithëse e vonuar, shpresoj që të mos jetë shumë e vonuar, është një tregues i klimës pozitive dhe i miqësisë ndërmjet nesh.
E kam planifikuar vizitën në Shqipëri 5, 6 apo 7 herë të ndryshme dhe për arsye të ndryshme nuk kam dalë që të vinë në Shqipëri më përpara. Ndërkohë që edhe sot mëngjes situata ishte delikate dhe megjithatë thash që duhet të shkoj në Shqipëri sot sepse në të kundërtën nuk do të jemi besueshëm. Prandaj është kënaqësi për mua që të takohem me homologët shqiptar dhe të ndajmë së bashku historinë e së shkuarës dhe historikun e të ardhmes. Faleminderit. Kemi një pyetje? Po, vetëm një pyetje, po. Përshëndetje, vjen nga një raport. Një pyetje si për zotin Schulz. A mundet të Shqipëria të arrijë objektivin këtë vit për hapjen e negociatave? Është objektivi i Shqipëria tashmë është në rrugën e duhur. Dhe natyrisht për ne më e rëndësishme është avancojmë në mënyrë sa më të shpejtë dhe më konkrete në reformën e drejtësisë, ku duhet e kërkohet kontributi të gjithëve. Dhe besoj se hapja e negociatave pastaj do të jetë më thjeshtë dhe do të kemi më shumë përkraje nga Parlamenti Evropian, po edhe nga vendet anëtare. What will happen in the second half of 2015 is too early to say. I share the view of Mr. Meta. There are reforms on the way here, and a lot depends from the effectiveness and the success in implementing the reform, in the success to develop the reform, to suggest the necessary reform steps and to implement it. But I wanted to underline that in my parliament, Albania finds a lot of support, but we are not the only institution. And we just discussed how we could promote in the second half of the parliament with debates in the European Parliament a way to a positive answer to your question. So I can't positively answer to your question, but I can promise you that we have your question in mind. Për sa i përket gjysmës së dytë të vitit 2015, gjysma e dytë e vitit 2015 është shpejt, kështu që në këtë kuadër dua të bashkohem asaj çfarë shpreh nga kryetari i Parlamentit, nga zoti Meta, dhe dua të shpreh gjithë mbështetjen time për reformat e ndërmarra në vend, reformat të cilat janë në proces e sipër. Është e rëndësishme që këto reformat të jenë efektive dhe të jenë të suksesshme. Për sa më takon mua, dua të theksoj që ju keni mbështetjen e plotë parlamentit tim, por ashtu siç e dini, parlamenti nuk është i vetmi institucion i cili vendos për dhënë një përgjigje pozitive për çeljen e negociatave me Shqipërinë. Megjithatë, gjatë gjysmës së dytë të këtij viti do të promovojmë debatin pozitiv në mënyrë që të jepet një përgjigje pozitive. Ndërkohë që për momentin nuk mund të jap një përgjigje pozitive. Faleminderit.